Përshëndetje të gjithëve. Nuk dua të ndalem problemet e brendshme që ne kemi në partinë tonë, pasi janë shumë dhe janë diskutuar më parë. Ajo që unë dua të them është, ne duam të vim në pushtet për të gjithë shqiptarët dhe për ta bërë Shqipërinë një vend vërtet të lirë. Dhe ne jemi kundër një modeli socialist autoritar. Ne që ta mundim këtë model autoritar, nuk mund ta mundim me një PD autoritare. Ne duhet i ruajmë vlerat tona dhe t'i zbatojmë ato. Dhe unë shpresoj dhe kam besimin se ne do arrim ta bëjmë këtë gjë dhe do arrim ta hapim partinë dhe t'i përfaqësojmë vërtet demokratët kudo që janë. Ne duhet bëhemi parti model jo vetëm për demokratët, por për gjithë shqiptarët. Dhe me këtë model të frymëzojmë të gjithë shqiptarët majtë të djathtë, votojmë Partinë Demokratike dhe ta sjellim Partinë Demokratike në pushtet. Bravo. Së fundmi dua ta mbyll me këtë fjalë. Nuk ka se kush t'i përfaqësoj më mirë vlerat e Partisë Demokratike se sa forumi i Partisë Demokratike. Bravo.